Përshëndetje dashur teleshikues të showt Fol Ship. Përshëndetje miqtë e mi, jam këtu bashkë me Xhelal Simixhiun. Kemi ardhur ekstra nga Zvicra, thash ta prezantoj pak Xhelalin se jemi lodhur gjithë këtë rrugë që e kemi bos bashku. Ky është Xhelali, shoku im. Dhe kemi ardhur këtu në Kosovë sepse kam dëgjuar se është një personazh tjetër po aq interesant sa Kurti nga Zvicra. Kemi përsëri një zviceran këtu në Kosovë dhe kam ardhur ekstra ta marrë në intervistë dhe ta shikojmë se kush është ky njeri. Hajdeni me mua dhe të shikojmë kush është ai. Hajde të shikojmë pra kush është ky personi interesant që ndodhet në Kosovë, se kemi ardhur ekstra sot nga Zvicra për të parë këtë zotërin. Ja, ky është zotëria, lutem plani, kape këtë që po krasit lule. Kape. Halo. Përshëndetje, mirë dita. Unë jam Altini nga show Fol Ship. Andreas. Andreas, po. Andreas, mbi emri? Vorumsel. Vorumsel. Andreas, kam dëgjuar për ty. Kam pas dëshirë të madhe që të zhvillojmë një intervistë së bashku, këtu, në ambjendet e oborit tëndë, të zoomë edhe në punë, po të kërkojmë falje për pengesën. A mund të zhvillojmë një intervistë i dashur Andreas, apo të hiki? Mundemi. Një sadhur. Falenderit shumë. Edhe, falenderit shumë. Hajde të shkojmë. Hej Andreas. Po më vjen mirë shumë që po flis ke shqip. Duhet. Unë jetoj këtu për 12 vjet. Andreas, faleminderit shumë që na pritë. Faleminderit shumë që jemi këpritës. Po më vjen mirë që flet shqip Andreas sepse unë nuk di mirë gjermanisht. Kjo është arsyeja. Do kisha pas jashtëzakonisht dëshirë me zhvillu këtë intervistë edhe gjermanisht. Por kërkoj ndjes, sepse unë nuk di akoma gjermanisht, jam duke mësuar. Jam duke mësuar dhe herës tjetër kur të mësoj gjermanisht në Andreas, do ta zhvillojmë intervistën gjermanisht. Me rego. Por faleminderit që fol shqip herë dhe jemi... Falendi ku, nuk e di perfekt natyrisht, mirë po, do të provoj. Shumë bukur po flet. Andreas, a ka mundësi të lutem për teleshiku, edhe për mua, por për teleshikuesit që po na ndjekin këto momente, se na ndjekin shumë edhe shqiptar, por edhe zviceran. Kush jeni? Pak biografinë tënde. Jeni, emri im është Andreas Vamzer, unë tash për është 4 vjetë që kemi këtë hotel këtu, në Gračanic, shumë afër Prishtinës. Për para kam punu 20 vjetë për si zyrtar, 15 vjetë në migrim, 5 vjetë në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Atje? 5 vjetë këtu, pas luftës kam ardhë, me 5 shtatorë në 99. Në fillim kam qenë përgjegjës për, kam koordinuar këthimin e refugjatëve nga Zvicra në Kosovë. Atëherë kam i pas një programe dimës, me material për dërtimor. Me vonë kam bërë me shumë hetime për kërkesa e zilit që ishtë në koma jo kryer në Zvicër. Kërkesa të zilit që kanë kërkuar shqiptarët në Zvicër? Po, ke punuar? Kërkuar shqiptarët. Apo të gjithë? Konkretisht ajo punë çfarë ka qenë? Hetus, apo? Po. Do më thonë, ti ke qenë hetus me ditë, a e meritojnë azilin apo jo? Po, unë kam uzetu në për Kosovën, kam besedu me familjen e azil kërkuesit. Me organet përkatëse, këtu që a janë këshu vërteta këtyre? Shimit, më të gjithë, për me kuptu si është situata, mund të kthehen ose jo. Mm-hmm. A ka pas shqiptarë që e kanë fituar azilin në përmes teje, apo jo? Për shqiptarët në atë ko, mendoj, ka pas, me siguri ka pas rasti ku... Edhe simi, ndoshta s'ka qenë vërteta? Është i, ka qenë, ishte kandiduar i... i vështirë, përshka këtë dëmëve që eksistonin pas luftës. Mendoj se ka pas disa raste ku edhe hetimet kanë përfundu me azil. Me azil? Okej. Okay. I përmëse shumë ti azil, rastet e azilit, mëse shumë ti kanë qenë minoritetin, mendoj, në atë ku, pas luftës. Okej. Faleminderit shumë.
Falem, ja vla mik pritja, ja vla mik pritja, absolutisht falemderit për mik pritjen e për kafen. Falemderit për shërbimin. Falemderit shumë. Desha me dit, Zvicra ta shes, unë s'para marve shumë, a pranon azilanta akoma, apo du t'jesh, ose cilat janë kriteret ose kushtet për qenë për të fituar azilin në Zvicër? Me qenë si ti paske djeni për këtë? Mirë tash, sa vjetë nuk penojme në këtë fushën, prej 2004. A ti je shkëputur komplet nga kjo fushë? Pas 2004, kërë jam këthy në Zvicër, kam punu në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Në Zvicër? Krej kjetër. Okej. Jashtë zakonisht bukur. Andreas, ti jeton në Kosovë prej 12 vitesh, ta e? Je me familje? Jo. Jo, pa familje? Gruaja ime jeton në Gjermani. Gruaja jeton në Gjermani. Sa antarë të familjes, pjesëtarë familjes jeni komplet? Jetëm unë dhe grua. Vetëm ti edhe gruja. Jashtë zakonisht bukur. Këtu në Kosovë, tani, me qëfar merresh aktualisht? Me këtë hotelin, natyrisht. Ti ke hotelin këtu? Hotel, kjo është hoteli jot? Po. E kam me dy partnerët. Me dy partnerët tu. Partnerët janë shqiptarë, zvizranë... Romë. Romë. Jashtë zakonisht bukur. Si po të shkon puna me hotelin në Kosovë, Andreas? A je i knaqur? Në ka një anë, jam i knaqur. Kemi shumë sukses me mysafirët. Gjithë mysafirët janë... Shumë të knaqur me hotelin, me shërbimet që ofrojmë. Mështëri me klienta pra? Po. Me klienta, e buharin e vlate hoteli i Andreas tu, në hotelin me bazen e kemi, me bazen, këtu mundemi mula. Po, në kërësht. Jashtë zakonisht bukur. Ju, 12 vite në Kosovë, a e keni në shtetësinë e Kosovës? Jo. Nuk e keni në shtetësinë e Kosovës, pasaportën e Kosovës. Okej, bukur. Sa herë në vit udhëtoni për në Zvicër, Andrea? Ose për në Gjermani të gruja dhe të shasit? Po, më shumë uzetoj për Gjermanin. Më shumë shko në Gjermani? Po. Ndoshtë shko katë, shko 6 javë uzetoj për Gjermani për me pa gruen. Zdo 6 javë. Hotelin e mbajnë partnerët. Biznesin e mbajnë partnerët. Me partnerët shko në mirë puna? Po, po. E ku jeni njohur me partnerët, Andreas? Duke bërë hetime. Duke bërë hetime? Po. Prej hetime dhe dolin partnerët dhe u bo hoteli. Për shtypja jote për shqiptarët e Kosovës? Mendoj se pika kryesore që janë shumë mikpritës. Mysafirë që vinë nga jashtë, gjithmonë janë dhe befasuar sa lehtë hynë në kontakt me Kosovarët. Kam pas një qifë që ka qenë këtu, kanë dhe tu në Pej, për shembul. Kër janë këthyrë, kanë bisedu me 20 Kosovarë. Kjo nuk ndodhet në Zvicë ose në shumë... Nuk ndodhet në asë e vend. Jo. Do më thonë, përshtypja është pozitive për Kosovarë. Për shqiptarët e Kosovës. Po, pa tjetër. Jashtë zakonisht bukur. Ti personalisht, ke gjetë respekt maksimal, besoj, prej shqiptarëve të Kosovës. Në bërshësi, po. Shoqërinë, a ke më shumë shqiptarë, a ke shoqëri shqiptarë, kosovare? Po, natyrisht. Ke mik, do më thonë, shok që shkon edhe vjen, edhe në familje? Apo vetëm shok kafjet? Me shumë shok kafe, mirë përdoni herë shkoj edhe në familje. Mund shkosh edhe herë në familje. Për shtypja jote për politikant e Kosovës? Për politikën nuk flasë. Nuk fleta si që. Këtu si huaj, zvitran, neutral. Neutral jeti, do më thonë nuk meresh me politiken. A keni lexuar diçka dhe a dini diçka për historinë e Shqipërisë, shqiptarisë? Deri diku po, natyrisht. Çfarë din të lutem, a ka mundësi më na tregu pak? Pak a shumë pika të shkurtra. Çka je interesant, në gëri, Kosova ka qenë pjesë Empirit Romak, Empirit Bizantin, pastaj Empirit Osman, dhe natërisht e di për Skenderbeun që ka pravu me kundështu Osmanet në atë kohë, e di për
konfliktin që ka ekzistu për shumë kohë me serbëve dhe shqiptarët në rajon. I din gjitha? Unë nuk jam historian, mirë. Nuk jam historian, kam e lexuar. Po, natyrisht. Ke lexuar. Jashtëzakonisht bukur. Tani, me qenë se të kalojmë nga kjo pjesa e historisë, sepse historia pak a shumë dihet për shqiptarëve, din gjithë bota, i din gjithë bota drejtat tona, edhe të shkelura dhe të pashkelura, por klientat i ke më shumë kosovar apo edhe të huaj? Për dhomat, më shumë të huajt, natyrisht. Kosovarët nuk ka nevojë për dhomë zakonisht, dhe ne nuk ofrojmë pushimin si shumë hotelet e tjera. Mirë po gjatë ditës për restoran, kafe, pishin, ndoshtë të gjysmë mysefireve janë kosovarë. Qëka shumë e veçanë në hotelin tonë është se kemi gjetë ujë mineral, kur kemi bërë shpimet për nxemjen geotermale, hoteli është edhe ekologjik. Dhe ujë del vetë... Ujë mineral? Po. Del vetë nga 120 meter, është një burim artezik, si quhet. E, a kjo është ujë mineral? Po. Kjo është ujë mineral. Që del burën prej tokës tu? Po. Dhe nuk është vetëm ujë mineral, është edhe ujë shërues. Edhe ujë shërues, e? Kemi shumë njerëzit që vinë këtu me mbush shishe. Ujë ndihmon shumë me... si quhet? Problemi të luksit. Të luksit. Mirë po ka, kemi pas edhe mysafire që në ka thënë se i ka shëru prej gurëve në veshk, prej ucereve. Ashtu, e? Po. E, jabra toka e shejtë dhe artë të Kosovës, nxjerr dhe ujë mineral. Njerëzit vuajnë për ta kthyer ujin mineral, kurse toka e Kosovës provon ujin mineral vetë, s'ka nevojë për ne përpunu, apo jo? Po, bravo, atëherë edhe kjo është një tjetër arsye për të ardhur te ky hotel, edhe për të drekuar sepse kanë një kuzhinë të mirë, besoj, kanë dhomat e mira, hoteli është shumë i mirë, por edhe ujë mineral shërues për gurën veshka, për gjitha arsyet shëndetësore është i mirë. Këtu je i regjistruar në komunë, je i siguruar, i ke gjitha sigurimet shëndetësore, sigurimet e gjitha janë këtu, eh? Unë kanë qëndrimin e... Apo, kur kje nëj problem shëndetësor, shkon në Zvicër ose në Gjermani, apo shkon këtu? Varët. Zakonisht shkoj në Gjermani, mirë po ka pas e zë rrasë. Unë ka, jam shumë mirë me shëndet, shumë rralë me nevojitit një doktor. Mirë po ka pas rrasë, ku kam shku këtu edhe në. Sa dhoma i ka hoteli gjithsej? Sa dhoma? Po. 15. 15 dhoma. A do bojmë edhe në Zvicër një ditë? Disa gjera do të ishte mirë nëse ishin më shumë si në Zvicër. Cila gjera për shembul? Ka shumë byrokraci në Kosovë, berlog me pëngon shumë. Do është këta dy gjera janë më... Kush me ndonë ti se e bon Kosovën dhe Shqiptarin në tërsi Zvicër? Kush mendon që duhet, kush është personi i duhur për ta bërë? Gjenerata e re. Gjenerata e re. Që jetojnë këtu apo që jetojnë jashtë? Të dyat, të dyat. Andreas, faleminderit shumë për këtë intervistë të këndshme të bukur. S'ka përse. Kam dëshirë përpara se ta mbyllim intervistën. Dua një mesazh për teleshikuesit, për shqiptarët, në gjuhën shqipe, se po flet jashtëzakonisht bukur, po ma flet edhe me gramatikë. Unë kam mësuar gjuhën letrare. Ti ke mësuar gjuhën letrare, cilën gati kam fillu me harru gjuhën letrare. Sepse tash jam bo, po thuj se unë shqiptarin a krejt, po i Kosovës. Një mesaj për teleshikuesit dhe për shqiptarin përgjësi edhe në Kosovë dhe jashtë Kosovës, lutëm. Pastaj një mesaj në gjuhën Gjermane për Zvicranet, Mishtani, Zvicranet dhe Gjermane. Po, dhe Kosova është vendi i mrekulueshëm, mirë po duhet të kujdesit më shumë për të. Edhe Kosovarët që jetojnë këtu, edhe Kosovarët e diasporës që lutëm, mos hedhni berlog në qdo vend.
Ju lutem mos hedhni brolog në çdo vend shqiptar, jo të Kosovës, por shqiptar në përgjithësi. Ta ruajm, ta duam tokën tonë, siç po e don ky zotëria tokën tonë, ta duam edhe ne më shumë se sa ky sepse na takon me dasht, dhe siç e don zotëria tokën e vet në Zvicër, ta duam edhe ne tokën tonë këtu, por edhe tokën e këtyre atje sepse është shteti që ka njohur pavarësinë e Kosovës i pari dhe ne i duam shumë, i kemi miq, i duam fort zvicranët edhe europianët në përgjithësi, normal. Një mesazh të lutem gjuhën gjermane për miqtan zvicran dhe miqtan gjerman. Në Hochdeutsch. Hochdeutsch oder Schweizdeutsch, çysh dush ti? Ja, ich glaube, Botschaft wäre, Kosovo ist ein Land, wo spannend ist, wunderschön ist, mit einer sehr, sehr herzlichen und gastfreundlichen Bevölkerung und es lohnt sich, da hinzukommen. Alle Gäste, die wir bis jetzt hatten, die als Touristen gekommen sind zum ersten Mal, haben gesagt, sie kommen wieder. Und sehr viele sind wieder gekommen. Big up! Andrea, faleminderit shumë për këtë intervistë të bukur të këndshme. Të falenderoj që pranove, falenderoj që gjete kohën dhe e kalove me mua këtë minutazh të këndshëm, besoj. Faleminderit për kafën e bukur, uroj të kesh punë dhe sukses në Kosovë. Faleminderit shumë. Uroj të kesh shëndet dhe gjithat mirat. Dhe gjithmonë ti në Kosovë je si në shtëpinë tënde vëlla, edhe në shqiptarinë përgjithësi, jo vetëm ti, por krejt zvicranët janë si në shtëpinë e vet. Faleminderit shumë. Altim. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dashur teleshikues, kjo ishte intervista me Andrean. Ju përshëndes shumë të gjithëve, kthehemi pak në studio, sa për t'ju thonë natën e mirë.